Çaste të trazuara, nga Drita Haxhillari, interpreton Artemis Prifti. Një çast, shpirtin më ngroh si dielli. Befas, më ftoh si rrëbesh nga qielli. Një çast më pas, gjevahir në duar. Në qast shpërthen i egër, i zemruar. Një qast, koshere mjalti, ëmbëlsi. Në qast, i mërmert, akull, ftohtësi. Një qast, si hana rrugën e më ndriçon. Në qast, me dikë tjetër më ngatëron. Qas duhemi deri në marëzi. Në qas të grindemi, pa mua kush jeti. Një qas e gjithë bota i për mua. Në qas ik, nuk të njo, më thua. Një qas duhemi në gotë, dashurie. Qast urehemi në doli i mërzie. Një qast qeshi me gëzojmë si fëmi. Dilem retorike, kush dreqin jeti? Një qast digjemi në malë e pasion. Një qast ragmi ytë më shkatëron. Qastet e trazuan shpirtin tim të dilish. Largohu prej meje, prej botësime, lamtumish.